Në kohën kur qeveria ka shtrënguar dorën për shpenzime dhe investime dhe kur bizneset janë vënë për para vështirësive të mbjetesës për shkak të krizës ekonomike, në bugjetin e vitit 2016 janë parashikuar të përdoren 1 miliard lek të vjetra vetëm për rikonstruksionin e godinës e Ministrisë e Zhvillimit Urban të drejtuar nga Eglantina, Gjermeni. Tabelat e detajuara të draft bugjetit paraqesin shpenzimet marramendëse për zyra të reja dhe ambiente më bashkohore për digasterin e Gjermenit, përveç 1 miliard lek për rikonstruksion janë për logaritu të shpenzohen edhe 100 milion lek të vjetra shtesë për blerje paisjesh informatike dhe paisjesh zyre. Nuk është qëre parë që i qeverit vendosin për luksin dhe komoditetin e zyrtarve të lartë të shtetit edhe shtërëngojnë dorën dhe drëgojnë policin që të arestoj berberet dhe këpucarët për kuponin të adimor. Por, në vitet të vështira financiare, si ky që po vjen, me balancat të brishtat të shumë debatuara me fondin monetar në rëkomtar, është gjetur e udhës të rekonstruktohi Ministria e Zonjës Gjermeni. 1 miliard lekët e rekonstruksionit dhe 100 milion për pajisjet janë renditur në zërin e shpenzimeve kapitale, aty ku klasifikohen investimet publike, që normalisht duhet të shkojnë për shkolla, rrugë dhe spitale.